Mëngjesin e sotëm, emisari special amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, pas pak muajsh arriti sërish në zyrën e presidentes Vjosa Osmani. Në takimin që zgjati më pak se një orë, u fol për dialogun me Serbinë dhe për aspiratat e Kosovës drejt strukturave euroatlantike. Që të dy pas takimit ju adresuan shkurtimisht medjave, pa pranuar pyetje nga gazetarët. I am very proud to say that Kosovo has contributed greatly. Jam krenar të them se Kosova ka kontribuar shumë për agjendën tonë të përbashkët dhe mendoj se ngjarjet e kësaj jave në Kosovë janë indikatori i rëndësishëm se si po kontribon Kosova në mënyrë pozitive në agjendën e përbashkët për demokraci dhe liri. E falenderoj Kosovën që do të jetë nikoqire e këtij organizimi këtë fundjavë. Kur foli për dialogun, presidentja theksoi se Kosova gjithmonë ka qenë palë konstruktive në këtë proces dhe se është e gatshme të arrisë angazhimin për intensifikimin e procesit të dialogut. Shfrytëzova gjithashtu rastin për ta shprehur shqetësimin dhe pakënaqësinë tonë për mos zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara nga ana e Serbisë, duke përfshirë në veçanti refuzimin e vazhdueshëm nga ana e tyre për shpërbërjen e strukturave ilegale dhe kriminale, të cilat vazhdojnë të kërcnojnë dhe friksojnë serbët e Kosovës dhe udhëhiqen nga individ të sankcionuar nga qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pas presidentes Osmani, emisari special amerikan i shkoi në zyrë dhe kryeministrit Kurti. Nga aty, Escobar theksoi se SBA-ja mbështet rrugën e Kosovës drejt strukturave euroatlantike. Është një partneritet i palekundur ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diskutuam edhe për çështjet e marrëdhënieve me Serbinë, implikimet rajonale nga dialogu dhe rëndësinë për të vazhduar mbështetjen amerikane për pavarësinë dhe sovranitetin e shtetit tuaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështesin Kosovën në të gjitha aspiratat e saj euroatlantike dhe do të shohim mundësitë që të kemi partneritet me Republikën e Kosovës për ta mundësuar një gjë të tillë. Kryeministri Kurti tha se Kosova po tregohet palë konstruktive në dialogun me Serbinë. Jemi të gatshëm dhe të përkushtuar për arritjen e një marrëveshje ligjërisht obligueshme për normalizim të plotë të marrëdhënieve me njohjen reciproke në qendër. E mirëpresim gjithmonë interesimin dhe angazhimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë proces. Escobar erdhi në Kosovë në kohën kur për pak ditë përfundon afati për iregjistrimin e makinave nga targat me akronimet e qyteteve të Kosovës në targa RKS